Asambleja Vllaznisë ka miratuar buxhetin prej rreth 1 miliard lekësh të vjetra. Në atë buxhet bën pjesë shuma prej 450 milion lekë të vjetra që ka miratuar Këshilli Bashkisë Shkodër dhe pjesa tjetër janë të ardhurat që ka planifikuar vet klubi Vllaznia. Administratori Suad Lici tregoi se synon që sezonin e ardhshëm Vllaznia të marr pjesë në Kupat e Evropës. Me këtë buxhet që kemi parashikuar, mendoj që të krijojmë pavarësi sa më të madhe nga bashkia. Do shkojmë në muajin maj në Katar, bashkë me drejtorin sportiv, për gjetjen e sponsor që ne të ndërtojmë një skuadër e cila të marri pjesë në Kupat e Europës. Është e vetmja rrugë që ne mundena me lo edhe borxhet, edhe me ecë përpara, me bë Vllaznin interesante, se nësh Vllaznia do të ecin prapë në ata ujna që ka ecë vite më përpara. Pas fjalës së administratorit, antarët e asamblesë bën disa pyetje duke mos qenë shumë dakord në disa pika. Ndër të tjera, duke u përgjigjur, administratori Lici tha se është kërcënuar me armë Kalashnikov tek Vllaznia në kohën kur shkoi në Nigeri për të gjetur lojtar. Ku mund të krijohet pavarësi kur tordhat financiare nga bashkia sipërnore janë shumë më të mëdha, tordhat financiare nga tjera përsëri bashkia është shumë më të mëdha. Ku do të bazoheni që merrni përsipër në këtë projekt? Me shtyp borxhit ku e di se sa është vlera totale e atij borxhi. Unë nuk jam i qartë detyrimet e kalume, nuk janë të shkruar këtu detyrimet. Sa janë të kalume edhe të detajume, sepse këtu e kena pikën e dobna. Piksenim gjoja por është Kupat e Europës. Kundërkohë ne dim ku janë rezultatet e Vllaznisë. Këtu ndrohen trajnera për 4 vjeçina, në këto janë ndruar trajnera presidenta. A merë përgjithsi kush që ne Vllaznia nuk i merë këto rezultate që i vinë me këta piksenime në Kupat e Europës? Si më duket sikur është mutall me ne. Këto shpenzime që keni parashiku, sa zonë pjesa kategorisë superiore dhe pjesa kategorisë të parë, çfarë masë është do të merrni ju që të kena një paraqitje sa më cilësore, se po të pa lekë zbahat paraqitje cilësore në superiore. Klima nuk ishte pozitive, sportistët i kam gjetë nga 3-4 grupazhe, ishte shumë e domosdoshme që këta njerëz të rinë bashkë. Borxhet varet nga efikasiteti jonë, nga markatuja që do bëjmë gjatë verës. A shumë e rëndësishme, drejtori teknik që kena, ka shumë lidhje jashtë. Edhe shpresojmë që të bëjmë një goditje sa më të saktë. Bashkë me drejtorin teknik, kena lidhë një binjakzim me akademinë më të mirë Nigeri, dhe nuk kena shku për shpijat tona, po kena shku për klubin e futbolit Vllaznia, në ndërsnin e Kalashnikovëve. Përsa i da kënë skuadrës, mëndaj që do kemi, unë e kam bërë shumë qartë lujtarëve në prezentimin e trajnerit Agim Cane, e kam bërë shumë qartë sportistave, që keni edhe 2 muaj provë, do bëjmë në rrimjet e duhuna, mëndaj, për të marë cilësin e duhun nga kë operacion do të qusha, sepse me këtë skuadrë na normalisht nuk mund të shkojmë në Super League për ato objektiva që ka klubi. Nëse ne një sportist do të shesim në vendet arabe, mendoj që këto borxhe zgjidhen shumë kollaj. Ekipet Zinxhir, aktivizimi i ekipe Zinxhir që janë edhe kampionship në jetë. Unë nuk më pëlqen të aja blerja Nigeria apo diku tjetër, unë kisha me dashtje shpirti i futbolistave shkodran nuk zëvendësohet as nga Nigerian, as nga Serbët, as nga Malazest. Ne kena lojtarë shumë mirë që kanë gjerë Vllaznia, bile marë në ekipin kombëtar dhe klubet e huja. Në fund të antarët e asamblez votuan pro miratimit të buxhetit të klubit Vllaznia për 2019-ën.